si të thash, një ditë më parë, ai është takuar me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në një kohë të paqëndrueshmërisë në rritje në gjithë Ballkanin. Perëndimor, udhtimin e tij të parë për këtë vit, sekretari britanik i shtetit David Cameron zgjodhi ta zhvilloi në Kosovë pas një sulmi në shtator ku u vra oficeri i policisë së Kosovës dhe tre persona të armatosur serb. Britania e Madhe njoftoi vendosjen e 200 ushtarëve shtesë në misionin paqëruar të Senatus në Kosovë, duke ju bashkuar kontingentit britanik prej 400 trupash që tashmë ishin në vend si pjesë e një ushtrimi vjetor në kuadër të misionit të KFOR-it. Po kështu në darkën e mbrëmshme janë këto pamjet që po shikoni në këto momente të shpërndara nga zyra e shtypit e kryeministrit. David Cameron tha se është i lumtur që ndodhet në Prishtinë, ndërkohë që ka vlerësuar se Britania e Madhe do të vazhdojë të qëndrojë në krah të Kosovës për të garantuar sigurinë dhe zhvillimin ekonomik të vendit. Është kjo biseda informale në fakt që David Cameron ka zhvilluar në momentin e mbritjes edhe të kryeministrit Albin Kurti. Është vizita ime e parë thot për këtë vit në Kosovë. Shkrenësi që ju shoh ju, ndërkohë që i ka treguar se çfarë ka biseduar më herët me ministrat kosovar. Very good, my first visit of 2024. Very pleased to be here. Shtresi që jam këtu në vizitën e parë për 2024, Mbretëria e Bashkuar është krenare për mbështetjen e saj të gjatë për suverenitetin dhe pavarësinë e Kosovës. Ne po luajmë një rol jetik në ruajtjen e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor për të siguruar që konfliktet e së kaluarës të mos ndizen edhe një herë. Trupat tona po e mbështesin atë stabilitet përmes NATO-s. Ekspertët tanë të zbatimit të ligjit po trajtojnë korrupsionin dhe krimin organizuar, e diplomatët tanë po punojnë me partnerët për të ndihmuar në ruajtjen e arritjeve përmes paqes dhe dialogut. David Cameron gjatë kësaj vizite do të takohet gjithashtu me antar të qendrës riabilitimit për viktimat e torturës, të cilën Britania e Madhe ka mbështetur për gati 10 vjet, dhe po kështu do të ketë takim me një grua të mbijetuar të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë në memorialin Heroinat, memoriali për kujton të mbijetuarat e dhunës seksuale lidhur me konfliktin e luftës së Kosovës dhe dizajnin e bërë nga 20.000 kunja që përfaqësojnë 20.000 të mbijetuarat e dhunës në Kosovë. Ndërkohë gjatë vizitës, sekretari jashtëm britanik do të nënvizojë, thuhet nga ministria jashtëme britanike, mbështetjen e vazhdueshme të Mbretërisë së Bashkuar për Ballkanin Perëndimor, duke u mbështetur në ekspertizën e Mbretërisë së Bashkuar si një partner në siguri dhe mbrojtje, në trajnimin e korrupsionit e të tjerë. Në përfundim të udhëtimit, sekretari jashtëm pritet të takohet me peshkopin Teodosie në manastirin e Graçanicës, vendi trashëgimisë botërore të UNESCO-s, një manastir ortodoks serb jashtë Prishtinës. Ata do të diskutojnë për rolin jetik të autoriteteve fetare në nxitjen e stabilitetit në të gjithë komunitetet në Kosovë dhe punën për uljen e tensioneve. David Cameron do të takohet me personelin e Mbretërisë së Bashkuar të vendosur në mënyrë të përhershme në misionin paqëruajtës të NATO-s. Kjo është vizita e parë e një sekretari të jashtëm të Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë që prej vitit 2016 në Prishtinë. Sekretari Cameron po shoqërohet nga i dërguar i posaçëm i Mbretërisë së Bashkuar për Ballkanin Perëndimor Lord Stuart Peach dhe ambasadori britanik në Kosovë.